për situata vështirë, për çdo gjë që dëshirojmë me paraqitë të Zotit, e ne me lutjen tonë na mbështesin njëri tjetrin për me fituar bekimin, ndihmën dhe krahasimin hyjnor. O hyjmeja dhe ndihme, lavdiatit e Birit dhe Shpirtit Shenjt, Alleluja. Krijuesi e princi I kokrave, që me rregull të qëndrueshëm dallon ditën e ndritshme me punë nga nata e përgjumur. Trindar përcmat e hepses, dhe është një pistart mos hapet, që para nesh të shuar, drasim fuqin e mendjes. Nuk mund t'i shërbeni Zotit dhe pasurisë, thot Zoti. Dëgjoni këto o popujt e gjithë, Dëgjoni të gjithë banorët e tokës, vezër e bujar, të pasur se vobekës së bashku. Përse të trembe në ditë e këqia, kur të me rrethojnë pausia që me vepri, ata shpresojnë e pasurit e veta, buren me kamjen e madhe të vetën. Çmimi I jetës as tepër I shtrenjtë, dhe askur nuk mund të paguhet. Por do t'i shoh duke vdekur nisfi, dhe si marri vesti patenzoni, të tjerëve u dhan pasurin të veta. Edhe njeriu që mirëqenje erët nuk e njeh, krahasohe me kafshët që sofin, dhe as t'i ngjashen me to. Si ka qenë në fillim, ashtu në tashe për gjithmonë nga jetës. Amen. Nuk mund t'i shërbeni Zoti dhe pasurisë, thot Zoti. Bashkojni visaret e tua në qiell, thot Zoti. I tilla është fati I atyre që shpresojnë vetë vete, mbarimi I atyre që me gojë ja bëjnë qefin vetes, por si deret rreshtë të flesin e në tokë, dekjen e ta. Dërsa hyj do të shpetoj shpirtin tim, nga thetrat e në tokës vetret do të marrë të vetja. Sa që gjallë një menë thuej se që I lumë, do të lavderojnë se I bën qefin vetes. Njeriu që jeton marrësisht të derkenat që nuk kupton,
krahasohe me kafshë qesëren dhe as i ngjashen me to. Si ka qenë në fillim, ashtu në tashe për gjithmonë nga jetës. Amen. Bashkojni vizare tuaja në qiell, sot Zoti. Lavdi ty qengji prerë, ty nderi dhe pushtetin e shekri. I den je o Zotu i hynë, të marrësh lin derin e pushtetin. Sepse ti krijuar gjithë shka, dhe me putetin tënë gjithë shka. Ti e hyjten o Zot të marrësh librin, të t'ja zgjidhesh vullat. Lëjbere për kynë tonë, mbretëri dhe prifterin, dhe ata do të mbretëroj për mbi tokë. Lavdi Atit e Birit dhe Shpirtit Shenjtë. Lavdi ty qengji prerë, derin e pushtetit. Kyrie, Kyrie, eleison. Christe, Christe, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Të lutemi. O hyj fuqia atyre që shpresojnë në ty, veshtroj lutjet tona, dhe pasi pa ndihmën tënde, ligështia njerëzore s'mund të bëjë asgjë, na përtëri vazhdimisht me hirin tënd, që ne zbatim të udhimeve të tua, të pëlqejnë me vullnet të mirë e me veprim. Në për Zotin ton, Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jetojnë mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjtë, hyj për të gjithë shekujt të shekujve. Lexim prej letrës së dytë të Shën Paulit Apostull, drejtuar Korintasve. Vëllezër, hyjin e kam dëshmitar, fjala jon dhën juve nuk është, po e jo, sepse biri i hyjit, Jezu Krishti, të cilin ne ju shpallëm, unë, Silvani e Timoteu, nuk ka qenë po e jo, por në të ishte po, dhe për të vërtet, të gjitha premtimet e hyjit kanë gjetur në të pon e vetë, e prandaj në për të, edhe mund të themi amen në nder të hyjit, dhe ai që na forcon në Krishtin, ne edhe ju, dhe na shuguron me vaj të shenjtë, është hyji, ai gjithashtu na vullosi dhe na e dha në zemra tona pengun, Shpirtin e Shenjtë. Unë e thërras hyjin për dëshmitar, pasha Shpirtin, nuk erdha në Korint për arsye se desha t'ju kursej. Ne nuk e përbuzim fen tuaj, por jemi bashkëpunëtor në gëzimin tuaj, sepse përsa i përket fesë, ju qëndroni mirë. Fjala e Zotit. Falenderoj. Psalmi, le të shkëlqej mbi ne o Zot, drita e fytyrës sate. Të mrekullueshme janë dëshmitë tua, prandaj mban shpirti im. Zbulesa e fjalëve të tua ndriçon, të miturit i bën të urtë. Le të shkëlqej mbi ne o Zot,
drita e fytyrës sate. Hap gojën e marr frym, i mallëngjyer për porositë tua. Ktheu nga unë, e ki mëshirë për mua, ti që je i drejtë, për ata që e duan emrin tënd. Le të shkëlqej mbi ne o Zot, drita e fytyrës sate. Drejtoji hapat e mi, sipas fjalës sate, të mos më sundoj asnjë e keqe. Më shpëto prej shpifjeve të njerëzve, që t'i ruaj urdhrimet e tua. Le të shkëlqej mbi ne o Zot, drita e fytyrës sate. Le të shkëlqej mbi ne o Zot, drita e fytyrës sate. Të shndris edhe drita juaj para njerëzve, që t'i shohin veprat tuaja të mira, e ta lëvdojnë atin tuaj që është në qiell. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Leximi i Ungjillit shëjt sipas Mateut. Lumturit të qoftë ti o Zot. Në atë kohë, Jezusi u tha nxënësve të vet: Ju jeni kripa e tokës, po qëse kripa prishet, me çka mund të kripet? S'vlen më për asgjë, veç të hidhet jashtë ta shkelin njerëzit. Ju jeni drita e botës. Nuk mund të fshihet qyteti i ngritur në majet e malit, as nuk ndizen dricat për ta vënë në magje, por për ta vënë mi pishtar për t'u bërë dritë të gjithëve në shtëpi. Ashtu të shndrisë edhe drita juaj para njerëzve, që t'i shohin veprat tuaja të mira e ta lavderojnë atin tuaj që është në qiell. Fjala e Zotit. Kjo pjesë që kemi lexuar nga Ungjilli i Mateut është një fragment që menjëherë vjon ata lumnit që formoi zemër e fjalimin e malit, që as vërtet palsa e predikimit e Jezusit si raportohet, si prezentohet në Ungjillin e Mateut. E masë se u shpall lumnia të varfërve, të njerë që kërkojnë pacha, të njerë që kërkojnë pajtimi, të njerë që janë pastë në zemër, e tjera, që janë persekutuar për dëshmimin e Krishtit e për fjalën e tij, atër thohet kjo krahasim, kjo dy shëmbulltyrat e vogla, ju jeni kripa e tokës, ju jeni drita e botës. Do me thanë se kripa e drita janë dy elemente pozitive që janë domosdoshme për jetën. Pa kripë nuk ka jeta, si edhe pa drita nuk ka jeta. Kemi nevojë për trupin tonë, edhe për njeri, edhe për tjetrin. Do me thënë se janë elementat që formoj edhe thelbi nga jetës e Krishterë. Kur jemi kripa, kur jemi drita? Kur mbajmë në jetën tonë një jetë ose vepra që janë frymëzuar nga ata lumnit që Krishti ka shpalur. Ai që i pari është i lumi, sepse u ba varfër mes nesh. Ai është varfri që speton botën, është hyj që ban varfër dhe ban vogël për ne. E ashtu deri në fund,
kush janë ata që janë persekutuar? Ata që ndjekin Jezusi, që është i persekutuar i parë, martiri i parë e dashurisë së Ati në kryq. Për të arsye, ne jemi duke ndjek vepra që i pari ka kryer vetë Jezusi. Për të arsye, vepra për ne nuk janë vepra që shkatojnë shpëtimi, sepse e vetmja vepra shpëtimtare është ajo që ka kryer Jezu Krishti në misterin e vdekjes, në sakrificin e tij në kryq e në ringjallje. Por ne vazhdojmë në dritën e tij, duke kripuar jetën tonë në përgjasimin e Jezusit. Për të arsye, janë rëndësishme edhe veprat tona, sepse janë veprat tona sot që dëshmojnë që Krishti banon mes nesh. Shpesh në këtë kokën e fundit kemi lexuar Ungjilin e Gjonit, sidomos në afërsinë e festave të shajve që ka kaluar tashti, duke shprehur vepra e Zotit në këtë mënyrë. Thotë Jezusi, Ati e unë, dhe me Shpirtin Shenjtë, do të banoj mes ju, do të banoj në ju. Kjo banimi i Zotit tregon çka? Që vjen neve një jetë e një forcë e re, që është shenjtërimi, që lind nga vepra e faljes që Krishti na fal. Por njëkohësisht na vjen edhe detyra e dëshmimit. Atë veprat tona kanë rëndësi jo si piknisjes, por si pasoja. Bota beson në fjalën e Krishti, kur shikojnë këta fjalë, konkretizohet në jetat e besimtarëve. Atëherë ne bëjmë veprat që nuk janë veprat tona, po janë veprat e Krishtit. E dëshmojnë, deftojnë se në vërtet ai banon akoma në këtë tokë, se as akoma mes nesh, duke vepruar për shëntërimi botës, duke vazhduar vepra e Krishtit nëpërmjet veprimtarisë fuqishëm e Shpirtit Shenjtë. Ata njerëz do ta shikojnë drita juaj që të shohin veprat tuaja të mira, e nga këta vepra të mira që dëshmojnë për Krishtin, atëherë njerëz do ta lëvdojnë Atin tuaj. Me lëvduar në gjuhën biblike është me pohuar me vërtet mbi dikush tjetër. E në këtë rast jemi ne që duke vepruar në mënyrë në ngjashëm me Jezusin, në përputhje me veprimtari e Jezusi, si na paraqit Ungjilin e Shenjtë, atëherë edhe ne lëvdojmë ose më mirë dëshmojmë vërteta mbi hyj që është një atë mirë. Qoftë lëdu Jezu Krishti. Ti japin lavdi Krishtit, bariu le priesit e shpirtrave tanë, sepse ai e ka për zemër dhe mbron popullin e vet. Ta mbështesim në të shpresën tonë, le ti lutemi. Mbroje o Zot popullin tënd. Mbroje o Zot popullin tënd. Bari jam shuar, mbroje i peshkvin ton Arianin, dhe të gjithë barit e kishës sate, të lutemi. Mbroje o Zot popullin tënd. Shikoj me mirësi ata që vuajnë për shkak të salvimit. Liroj sa më shpejt prej ngushticave të tyre. Të lutemi. Mbroje o Zot popullin tënd. Kim mëshirë o Zot për gjithë ata që kanë nevojë për ndihmë. Jep ushqimin të uriturve. Të lutemi. Mbroje o Zot popullin tënd. Shndriti kuvendet ligjëdhënëse, të përkrahin të drejtën dhe drejtësinë. Të lutemi. Mbroje o Zot popullin tënd. Le të bie në mend të vdekurit, të cilët i ke shpërblyer me gjakun tënd.
pranoj në dasmën e jetës së amshuar. Të lutemi. Mbroje o Zot popullin tënd. Prano ati mëshirshëm lutje që ta drejtojnë në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lutuni o vlezër e motra që flija ime dhe juaja të dale përqyzme para hyhatit të gjipustetshëm. O hyj ti me bukën e verë, na jep shujten që na ushqen dhe sakramenti që na përtrin. Mos në lërkur, po të lutemi pak të ndihme të trupit dhe për shpirtin në për Krishtin Zotin ton. Zoti qof me ju. Ti rasojnë zemrat. Falenderojnë Zotin hyjnë ton. Për një mend të shpune dende drejt, e zëtujona dhe burin shpetimi të të falenderojnë gjithmonë e gjithmonë ty, o ati shenjtë Zoti qirje tokes në për Krishtin Zotin ton, sepse në për Krishtin fjallën tande e kryove botën, le regulon gjithka me drejtësi. Atë të bërë njeri na e ke luruar si ndërmjetës, le që na ka përcjell fjallet e tua e na ka thyrur të ndjekin. Ai është ulla që na qonë të këti, e vërteta që na ban të lirë, jeta që na mbush me gëzim. Ne për birin tanë ti bashkon në një familje të vetme, njerëzit e kryuar për lavdin e emrin tandë, të shërbuar ne për kryqin e ti dhe të shënuar me vullën e shpirtit. Prandaj tani e për amshin, me të gjithë engjëjt shpallin lavdin tande, duke brohoritur me gëzim. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenisum cenie terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Me të vërtet i e shenjt i lavdishem, o hyj njeri dashës, që shumë i do njerëzit dhe i mbështet gjithmonë në rrugtimin e jetës. Me të vërtet i bekuar është miri hyt, i sfiljasi i pranishë në mesin tonë, kur jemi të mblelu në dashurin e ti, dhe sikur se atër bëri me nxenesit e ti, na i shtjelon neve shkrimin e shenjt, lëkthyem buken për ne. Prandaj po të lutemi, o ati me shirëshem,
dërgoje shpirtin tanë të shenjtë, ti shenjtëroje këto luratat e bukës e të veres, që të bahen për ne korpi e gjaku i Zotit ton, Jezu Krishtit. Ditën para mundimeve, në darkën e tij të fundit, mori bukën, e bekoi, e ftheu, u lanzans vet le tha: merrni e hani të gjithë prej këtij. Ky është korpi im që do të fljohet për ju. Po ashtu mori edhe kelkun, të falenderoi u lanzans vet le tha: merrni e pini të gjithë prej tij. Ky është kelku i gjakutim i bezdiljes së rerit e anëshuar, që të derlet për ju e për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Bëjni këtë në përkujtimin tim. Misteri i fesë. Prandaj edhe ne, o Zoti i shenjtë, përkujtojnë Krishtin, birin tanë dhe shpëtimtarin ton, të cilin ne për mundimet e vdekjem e bëre të hynte në lavdinë e ngjaljes dhe të qëndronte në të djathten tande. Deri në ardhjen e tij të dytë, punktoi veprën e dashurisë sate e të ofrojnë bukën e jetës dhe kelkun e bekimit. Shiko me mirësi kushtin e kishës sate, në të cilin shpallin flim pasorët e Krishtit, që u dorëzua për ne, e bëj që me fuqinë e shpirtit të dashurisë sate, ne që kungohemi me korpin e me gjakun e birin tanë, tashtine e ne anshim të numerohemi ndër gjytyret e tij. Në saje të pjesëmarrje sonë në këtë mister, na jep jetë në shpirtu ati gjithëpushtetshëm, na ripërtri në shëmblesën e birit tanë, dhe na forco në harmoni bashkë me papën ton Leonin, me i peshvin ton Arianin, dhe me gjithë i peshvin të meshtar, diakon dhe marmar popullin tanë. Të gjithë besimtar të kishës në dritën e fesë, të dinë t'i dallojnë shenjat e kohës, dhe të angazhohen me qëndrueshmëri në shërbim të ungjillit. Na bëj të ndjeshëm ndaj nevojave të vëllezërve, që të mund të bashkëndajmë dhimbjet dhe ankthet, gëzimet dhe shpresat e tyre, tu dëshmojmë besnikërisht lajmin e shpëtimit, dhe me ta të përparojmë në udhën e mbretërisë sate. Le të bie në mend edhe për vëllezërit tanë e motrat tona që flen në paqen e Krishtit tanë, dhe për të gjithë të vdekurit fenë të cilëve vetëm ti e ke njohur. Bëj ta gëzojnë dritën e fytyrës sate dhe në ngjallje dhuroju plotësinë e jetës. Bëj që edhe ne në fund të këtij shtektimi mbi tokë të arrijmë në banesën e amshuar, ku do të jetojmë përgjithmonë me ty dhe në bashkim me të lumen Mari Virgjë Hylinse, me apostujt dhe martirët. Dhe të gjithë shenjtë të lartësojmë ty lavdin tonë në për Krishtin birin tanë. Ne për Krishtin e me Krishtin dhe ne Krishtin, ty ho atë me gjipustetshëm, në bashkim me shpirtin shenjtë, të qofton të here lavdimi, për të gjithë shekujt e shekujve. Një mendin e zemër ti drejtohemi ati tonë qëllë. Ati që e qërë, unë shenjërot me mrejtë, anë mretëria jote, u bafë vërnesa jote, si në qërë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na i jetë sot, na i farë fajë tona, si i falin ne fajë të retarë, e mos ave të bjen e fundim, por na liro nga i keqë. Na liro po të lutemi o Zot prej të gjitha të këqijave, dhe për mirësin tanë dhe na jep paqen e ditët tona, e në sajt e mëshirës sate, do të lirohemi për gjithmonë prej mëkatit,
e do t'jemi sigur për çdo turbulimi, duke pritur shpresën e lume ardhin e shpëtimtarin ton, Jezu Krishti. O Zot Jezu Krishti, ju che sei apostolëve të tu, po ju le pacen, po ju ja pacen time, moshi shikome katë tona, por fejnë e kishe sate. Jepja asaj si pasunetin tam, pace dhe bashkim, ti që jeton dhe mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Paca e Zoti qoftë për herë. Jepja njëri tjetri shenën e paces. Ti që thyje mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. O qengji i hyë, ti që thyje mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. O qengji i hyë, ti që thyje mëkatet e botës, jep na neve pace. Ja qengji i hyt, ja i që thyje mëkatet e botës, luma ta që janë të thiru për gustin e qengjit. Unë nuk jam i den që të marrë pjesë në kryesën kande, por thuaj një fjalë të vetme dhe shpirti im nuk e shëron. Nata është në notë. Atëherë festa finon pikërisht në mbrëmje e kemi mesha solemne në orën 9 darkës, me 12 9 darkës. Ndërsa dita është në notë që është 13
ditën e premte, du të kemi një meshën e shenjtë në orën 11 e mëngjesit e një tjetër meshë në orën 6 të mramjes, masë kjo meshë e kjo meshë në veçanti është për fëmijët. Ata që kanë fëmijë, kalamaj, në karrocë, ata që vrapojnë, që banë zhurmë, në këtë ditë janë ftuar në mënyrë veçantë për me gëzuar bekimi i Zotit, bekimi i Zhënanut, masë meshë kemi edhe bekim, du të bajnë shtyrjet e duarve mbi çdo fëmijë. Dakor. Atëherë, shihni këtu fëmijët, nipat, çka keni, dakor, sepse do të jetë një festë e madhe për ne e për të shenjtë që është në mënyrë veçantë konsideruar pajtor të fëmijëve. Vazhdoj duke nderuar emri i Zhënanut si edhe titulari saj kishës që nëpërmjet lutjen e tij e ku na frymëzon në ecjen tonë përditshme e krishterë. O Zot, kim hëshirë, o Krisht, kim hëshirë, o Zot, kim hëshirë, ati prej qeni hyt, biri shëlbuesi botës hyt, shpirtin shenjtë hyt, trinia e shenjë i vetmi hyt, Shenjtë Antoni Padoves, tin zënës besnik të Shën Franceskut, ti stoli e familjes franceskane, ti dritë e shtylle dhe kishës, ti dashurues i varfërisë, ti shembuli për vujtërisë, ti martir dëshire, ti shembuli durimit, ti shembuli dëgjeses, ti zampak i paprishur delirësie, ti që u denjove të mbarqen e duart e tua Jezusin fëmijë, ti që hynë tam me krejt zemër e deshe, ti pashtyre shenterise lartë, ti shembuli për shpirtërisë e vërtet, ti që je plot me hirin hynor, ti arka e shkrimit e shenjtë, ti kuntuese zelshëm i Ungjillit të shenjtë, ti mesuese dashurisë plot i fesë, ti të merte e shpitrave të këqij, ti ngushtrimit e mjeruarve, ti strehajt të bratisurve, ti ndihmari nevojtarve, ti qetësi sendeve të humbura, ti mrekuli bërës i fort, ti ndërmjes shumë i lavdishem i Padoves, të jesh i mëshirshëm, nga çdo e keqe, nga çdo mëkat, nga
Pritate djallit, nga murtaja uria le lufta, nga vdekja e përjetshme, përmes meriteve të shërtorin tam të shenjt, përmes durimin e mirësisë e tij, përmes pendeses e brojtjes e tij, përmes vetmohimit e tij të madh, përmes predikimeve të tij apostolike, përmes zelit e flatë e përshpiste e tij, përmes dashurisë me të cilin ti e ke pranuar në qiell, në mëkatarët, të lutemi nate, që përmes meriteve të Shenjtë Antonit të na ruaj shpresë do njollë, që nevojtje tona do të japësh qëndresën, që të dënjohesh të nënzitesh në pendesën e vërtet, që të dënjohesh në të mjerimet tona, ta sprovojnë ndikmen e Shenjtë Antonit, që në mjetësimin e Shenjtë Antonit të na ndihmosh të ngaljem mbi djallin botën e trupin, o qenjë hyj që shlyen mëkatet e botës, o qenjë hyj që shlyen mëkatet e botës, o qenjë hyj që shlyen mëkatet e botës, i drejti do të lullzojnë porsi zampaku, do të rabderohen në konvendin e shenjtërve. Të lutemi, o hyjgji pustet që jam shuar, që në Shenjtë Antoni e Padoves, i re popullin ta një predikuas të shquar, dhe një pajtor të mrekullueshëm të skamnorve të vuajturve, bëj që me ndërmjetësin e ti, ti ndjekim mesimet e ungjillit, e në provë ta përjetojnë ndikmen e mëshirës sate, në për Krishtin Zotin ton. Zoti qof me ju, ju bekoft hyjgji pustet që mati e birit le shpirti shenjtë. Me shau krye shkonin e pace. Shenjti Zoti, pajtori hyni mirë, ndrujt të hambet e ti të premeshirë. Shenjti shtalue e ti në namro, lutu për ne, le të gjithve na ndihmo. Shenjti shtalue e ti në namro, lutu për ne, le të gjithve na ndihmo.